po jemi pa ngren dhe un jam zjarr në përkryje. Ku e gjej un gjithë këtë energji, ma jepni ju. I keni vendosur të gjitha lekët e javës në gara me qenë se kishit fiksim 2-6 në kombinim dhe ju dogji? A mos vallë po i kurseni të gjitha lekët sepse doni që të blini një dhuratë për të dashurën tuaj sepse jeni një simp i vërtet? Apo mos vallë doni të bëni një video YouTube-i sepse ju kanë mbaruar të gjitha idetë dhe jeni me 0 lek? Të dashur miq, erdhat në vendin e dur sepse unë sot do ju tregoj se si të kaloni ditën në Tiranë me 0 lek. Pash disa nga homologet e mia këtu në YouTube që kishin bërë të njëjtën sfit, pash Reon e cila e kishte shpenzoj ditën me 5000 lek. Sfid me 5000 lek shpenzoj. Ku është sfida këtu? Unë me 5000 lek shpenzoj çdo ditë. Dhe normale, nëse do ta bëj unë këtë si sfid, duhet që të bëj me ekstremin plako. Do t'ju tregoj se si të kaloni ditën në Tiranë me 0 lek. Ju do thoni, "Ender, po si do ta bësh këtë?" Përgjigja është shumë e thjeshtë. Do rim pa ngren të dashur miq. Po normalisht nuk do rim pa ngren aty të mbuluar në batanie, të dalim do bredhim në për Tiranë. Kështu që let's fucking go baby. Ora tani është 12:00. Unë sapo hëngra vaktin e fundit dhe nesër në orën 12:00 do jetë hera tjetër kur do ha. Kështu që pa humbur kohë, le të flem gjumë dhe le të vazhdojmë me sfidën. Okej, ora është 12:05. Pasi ndenda në krevat një 2 ore dhe u stresova fare, thash hej, ne nuk kemi një kanal vari lesht që ne do ta bëjmë atë sfidën do rimbuluar me batanie gjithë ditë nëse jemi pa ngren. Jo, ne do ta çojmë në nivelin ekstrem plako, ne do shkojmë në pyll tani, po jo thjesht te nga liçeni, ne do vemi nga pamja, do shikojmë lapidarin e Enverit dhe do shpresojmë që mos na degeneroj shiu. Shikoni, është Bambi. Shikoni, është Bambi vogël apo Bambi ishte femër? Yeah, whatever. I don't know, Shoku Bambit, I guess? Wow, të dashur miq, shikoni këtë krijesën këtu. Ju do me ndoni, çfarë është ky? Ky supozoj të jetë ujka, kupton? Po ky është sa një qen. Edhe po ta shikoni atje te barku, është vajse është pa ngren, a kupton? Është si puna ime dhe ky sot vetëm duhet të pi ujë, sepse edhe ky e ka buxhetin 0 lek sot, apo jo, grupi? A few moments later. Hajde këtu, nem çik mua si ajo, çaj ke atë, hajde këtu. Shiko sa ka marrë copën e mishë dhej, po ti e mutë sot e gjeta dhe që jam unë pangre. Hajde këtu, hajde. Hajde. Bubi, këtu e. Shiko si vjen vërdal. Shiko si vjen vërdal si gangster. Dhe ja pra të dashur mishë, jemi këtu tek vëndi ku fillon në gjitja për nga pamja. Dhe një ca po na filloj shiu, unë jam pangren, po më hajt, po më qajt, por ne kemi një sfit për të bërë dhe le të vazhdojmë të ngjitemi nga pamja në mes të shiut, baby. Let's fucking go. Hashtag content mod extreme. Pak je, do bëjmë skandalit. Jemi zyrtarisht në pyll plako. Sa fantastik këto pyet ku jam mund tani. Këto janë gjurmët e ujkut të cilat fillojnë dhe shkojnë për në pyllin ku do ngjitem mund tani, kështu që në qoftë se nuk kthehem në shtëpi, dihet se më ka ngrën ujku. Baj, zyrtarisht sa po filloj shiu në pyll. Po, kush do vdesi sot? Kush do vdesi sot? Unë do vdes. Yes, në këtë pyll tani jam duke u ndier si kësulkuqja, të dashur miq, dhe ju të gjithë e dini që Shqipëria është e mbushur plot me ujqër. A do ta gjej un vallë gjahtarin i cili do të më shpëtoj jetën? Kjo ngelet për të parë. Ej, shikoni se çfarë gjetëm këtë gjën e preferuar të atij ketrit të Madagaskarit. The fuck? Janë ato krijesat që han trupat e vdekur, dhe trupi i vdekur në këtë rast do jem unë. Sfida jonë është me të vërtet 0 lek, por ka diçka tepër pozitive për mua sot, fuck, se po më shpon gishtat. Një sekond, wait. Look at this shit, ju do thoni çfarë është kjo, këto janë ngështenja. Ja pra të dashmi, këto janë ngështenjat, po janë në një gjendje të për të degeneruar, këshu që sfida jo në 0 lek vazhdon me 0 ushqim. Fuck yeah. Sa po gjeta ushqim në pyll, yes. Tre kokra të kuqe. Stevie nga Minecrafti duke ushqyer tani. Të dashur miq, shikoni se çfarë kanë ndërtuar banorët e zonës këtu posaçërisht për mua dhe e kanë dhënë një litar në të cilin më mund të bëj pilikunce dhe të shpresoj që të më mbaj dhe mos të thyej kokë. U.
Yeah, kreativiteti në maksimum plako. Dhe të dashur miq, me gjithë këtë shi që filloi në mes të këtij pylli udhëtimit ton, i erdhi fundit dhe do rikthehemi përsëri në shtëpi. Ora tani është 1:30. Unë harrova pak urin, jemi përsëri me 0 lek në Tiranë. Dhe le të kthehemi në shtëpi. Të shikojmë atje se çfarë mund të bëjmë. Përveç se të çajmë të trishtuar. Kjo rruga këtu poshtë është fiksi tek rruga e GTA-s atje ku rrezbrit me biçikletë ose me motor. Maybe you got rid of that old yee ass haircut you got, you get some bitches on your dick. Okay, kur të përfundoj poshtë duke u rrukullisur, fuck. Okay. I'm fast as fuck, boy. Të dashur miq, jemi pa ngren, për të pirë kemi pirë. Po jemi pa ngren dhe un jam zjarr në përpyje. Ku e gjejun gjithë këtë energji ma jepni ju? Dhe tani të dashur miq, pyllin e lam mbrapsht. A ishte një ide e mirë që unë të vija në ditë me shi në pyll? Absolutisht jo. A ja vlejti? Kjo do varet nga sasia e viewsve që do marr kjo video. Nëse kjo video merr 10,000 views, atëherë okay, ja vlejti. Të dashur miq, situata po degeneron. Unë po vdes për buk, por tani po mendoja, hej, diçfarë duhet të bëjun? Unë duhet të shkoj dhe të marr një akullore. Po, nuk keni pse, po është data 5 dhjetor dhe mua po marrë të akullore. Fuck you. Yeah, ne bëjmë çfarë të duam sepse ne jemi çuna të rritur. Fuck yeah. Hey, gjejës të kush mori akullore? Yes, djali juaj. Jam u bera si ato gratë shadzane. Mua më vajti mendja për akullore dhe vajta e mua. Yeah, amin. Ndonjëherë ne të gjithë meritojmë të ndihemi dhe të trajtohemi si një grua shtatzane. Fuck yeah. Fucking go. Problemi është se duhet të pres deri vonë për ta ngrënë. So. A few moments later. Të dashur miq, çfarë mësuam nga sfida e sotme? Asgjë mësuam, a kupton thjesht që un jam idiot. Ja vleu kjo sfida, I don't fucking know, I guess. Faleminderit të gjithë juve që ndoqët këtë video dhe mirupafshim në sfidat e tjera. Never gave a fuck, really came from rags to riches. Now we live it up, driving with the rooftop missing. From the unknown, oh, making my way, I think I'm coming back home. Whoa. Like a crawl space, it's a dark space. I know I problem solve with styrofoam. Okay. Ha! Walk in the woods. Found a dollar in the woods. Yeah.